që në ditën e parë të punës si drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ilir Proda firmosi lëvizjen e partë në radhët e uniformave blu. Anisa Duçkollari, bashkëshortja e dëshmorit të policisë Sajmir Duçkollari, emërohet drejtoresh e burimeve njerëzore në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Këtë detyrë më herët e mbante Zeflaska, i cili ka mbushur moshën e pensionit. Anisa Duçkollari është me gradën drejtues dhe ka mbajtur më herët postin e shefes së sektorit në drejtori. Kjo është hera e parë që një oficere e policie mërohet në detyrë kaq të rëndësishme. Anisa është bashkëshortja e Sajmir Duçkollarit, që 15 vite më parë u vra në Durrës bashkë me tre kolegë të tij të operacionales, Fatos Xhanin, Altin Dizdarin dhe Kastriot Feskajn, në përpjekje për të arrestuar Dritan Dajtin, një ndër të shumë kërkuarit e asaj kohe. Në ngjarjen e rëndë të ndodhur në 2009, Dajti mbeti veti plagosur dhe nga shkëmbimi i zjarrit u vra miku i tij. Kjo ngjarje ka pasuar me një kalvar të gjatë seancash gjyqësore. Ish-gjykata e krimeve të rënda e dënoi atë me burgim të përjetshëm, por më vonë apeli vendosi një dënim me 25 vite burgim. Pas rekursit të prokurorisë, dosja kaloi në gjykatën e lartë, e cila vendosi lënien në fuqi të shkallës së parë, atë të burgut përjetë. Por pak muaj më parë, nëpërmjet avokatëve mbrojtës, Dritan Dajti kërkoi lirinë në gjykatën e Elbasanit, që të miratoi vendimin me 25 vite burg e të lirohet nga qelia me argumentin se e ka shlyer këtë dënim.